Nen telefon. O, crea que po. Ciao, puna jo të zdo e mizja na pisha, pisha, pisha. Kujti ka thonë? Ty, kur të teshe. Ciao, ciao, puna jo të zdo e mizja, pish, pish, pish. Ola, ke vrejt? A qu, ka kërë thejnë? Ciao, la puna jo të zdo e mizja, pish, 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 pish. Tem, serioze të volë, bo bo kështë. Ka ty, a më të nalë, isha. Ka shumë, shumë. Në që të. Una e toni. Una. Una, au kërë, hajde. Ti vetë beç. Dhe shafru ka mikrofoni, mu, bom fatë. La. Qa? Ke ka rëdzën. A po njët? Po njët, po njët. Shrebe të ufonin. Kipësa po në edhe? E, shkës. A e këshyre finalin e finalet, finalet e? Po. Po e këshyra. Cila ke finalja, finalja, finalja. NBA, o, te. Finalja, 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 ke NBA. Ma, finalja, finalja, po më duhet. Haji Baba, që i goditi. Edhe kjo, krasnishe, shalatë. Jo, po, zë që e ka po. Që e mërë mu, si zgabem, shëmë dyqyrë, se s'kom po, na im promo, që nështë taj kom po, po s'po di, s'ma ka. Ma ka godit, foreshëm. Foreshëm edhe kampion, bote, ba. Jo, adhe një shke puna. U mbledhëm në aull me këshyr. Edhe ashtu isha në siklet o vla. Jo, thashaj për jabëj eca unë në shpe. Nuk e desha o burra ko me fitu ajo fërt në dyshime kesh. Që ashtu jem kërën e Kosovë me Maqedoni, një të ndjenja. Jo më shku në shpe aver. Se jo këm lëshu në televizor me eqen. O, vish kërja ka kërësit baksare. Kup! Lja që aty. A dhe për më të sejko, Kosova me Greshin, në Greshi, shfarë, parashitje, djemëve tonë, flakë. A o për më fitu? 0-0 këna mujtë me fitu krejtë, një 3 raset, 100% a i këna pasë. Kanë lujtë, në zemë, kanë lujtë. Dyjat kanë me 0-0, edhe Kosova, Greshia dhe Shqipnia, Lituania. Ma mirë, apet ma mirë 0-0 se me hupë. Gjithë. Se na 3 loj me ranë i hupëm në Kosova, po. A 3 jam ashtu? Dy loje ti ishi hupëm një barazin, Moldavinja një, hupëm për Greqis, hupëm për Slovenis, qëta është barazum. E shkon, dja, par dja, e shkon 6 vjetori i ditës... Dronit. I dronit, Shqipnia me Sërbin. E posh me një... E posh dikon, s'diko e posh me një televizion mdogën. Këshim bua intervjiz me balistin, sharat të balisti. Gjithë. Dhe... Më kujtu, më këthuj firmi para 6 vjeti, ku jëmë konë, qa këmë bërë, se u konë... Filimi dronit që zdeshim qka është, su shike bashmirë një rovë, desu, po... Unë jëmë konë qatë me besnikën, të e një besnikën e shkupet. Shara të jëmë tu. Po, na e këna këshu lojnë 10 minuta në 6, edhe u doshë në njësë për shkup. E në radio, se këtë nëherë gjysh jam që i kanë ngu loja të ndodhët, më doke. Në radio e ngojshim qa po ndodhët, mas një, shme thonë, 3-4 minutave u ndurprej. Ju që i keni po në televizor, apet keni po të diqka, na në radio, zdëshim që ka bët. Knena komentator, javke dokumente, jo publika po hen në stadion, na thom ka një 30.000 vetë atash, ka mu bo... Apo këpëtan prishim ma të keshën dyqyshe në radio, kur të ngon do këtë 300 nërë ma keshë. A të i moshë tani i para me nënte. Plus, atë, mu këthuj kejtë film, isha të ma boj besnikis, nuk kam shkop muaj. O të e tu dikën tjetër, po po ko një hanoti interesanta tu shku për shkup. Apet i por shatë fërri që putu më këthujte që e loja shatë e lëri zona e në granit qohë. Si da ma sona në atë tu. Sona që i këthem për atë bashkëlejtorin edhe. Wow. Edhe kjo Lila, Lila këthem ajrë, këthem ajrë për me rrë dikën box. E por shë dhe ato se... Kur po hen YouTube ma ne na s'pa din mi u qko, dhe sa po ngijesh me ne mi një shka. E kishtor me një intervjist, kishtor se e ngut moderatori, apo një, për ti qa fluturove ashtu, sa unë e fluturove mi mshu ati tjetër, po mdu Lëriku për para, e se si kam shu kërkujna, mi s'ka këty, sa me pas god, dore një kësha mshu Lërikut. Po jo, shumë e paten majta. 30 vjet kontot 30000 vjet notë pa arrushme është kena ngrit flamurin atje sa herë edhe pse çat ditë kom kujtim të kesh po për shuca i dran nai sekond se deri soja ka nis loja me Shqipnin unë më kon në pikpyetje a
Po më qojnë po shema ju. Andi t'i kukës nosh me. Hop, tani masi dolla, masi jo dhanë qësë po të qojnë a me pëshu se këket joli mirë. A, shumë nice. Nuk kanë shku 40 minuta në ajsa në që u droni dhe tani ajo u harru që a ndodhe gjatë ditës. Shalat këtë komptorës si njështë. Gjithë. Shumë ditë e pa harru në shmës da jo. Si dje. Kur njëtë nuk e me harru atit. Qa është vjetë si dje po mdohët. Je. A, po tu si dje, po. She was crazy. Në ajsa në tjetës diçka s'ka ndodhë, duke në soj me sport. Yeah. Anyway, 1, 2, 3, ura, kjo në në blog podcast, në Radio Prishtin, tëfse nëm pik të të FM, e kom kapëm këtu para me, e kom kivën po ashtu para me, një ove mire qëtë, une kom punu bëjegi në studio me Selivin, me Darivën, qëta të më bujë Dariva, së paret, së përndyshë së përdi përshë me full që t'jovë. Kësha dosh me fullone, dosh të më jobu një pytje dëve. Shtu si individ që jeni një temë. O, kur pi më pytit ke, për të sërëve nuk që ku me ditë qa. Monet më kom pytje e fështi. Po, haj. Vizë do një me thirë mikun. Do shta mjë pyt. Reperat në ditë sodit. Po. A shma mjë më kom me label. Po. Atë pavarën. Se i kom po dhe reperat dhe thoi një të pavarën, dhe thoi një me label ma mirë. Okej. Ja, edhe në komporta se shë pytje e mija. Ta shko më interesojnë menimet e juja. Pytje e mija. Ja, ka njës më aktivizu këtë gjallë. Kif për 4 opcionëve, ki po të milionerit që të qatë 2 po të je, ki po ta një. Për milionerit që është mire dhe keq, a? Ja, që po këm qef jetonin me ngu që po full, se e di që ashishore këna me janis më hongër që të. Fëtua. Pytje e mirë, po në... S'kom as për njënën, as për nëse reperi zgjedhë pa më varën, s'kom nëjse në kesë, më thonë. Pa nëse zgjedhë me label, as për atë onë, s'kom nëjse në kesë, më thonë. Pa më varën, në, mirë nëse tecë. Po. Nëse tecë, e përshë që po të ecë punë, po kryen një farë fanbase dhe... Po munështë, mos pori... Ka njerë mundet artiste, mësë fullin ishtë për repera, kjo mundet mi rock artiste atë kejtë, këtë ka nevoj ose s'ka nevoj për label. Gjë. Po artiste ka njerë mundet edhe mu mashtru, si do mësë këtë botën sot social media sot. Je. Yeah. Mundet edhe mu mashtru, do këtë vetja ma i ma se sot që je ka një. Ka ndodhë plët rasë. E manena, kur ju ka orë shansa nështëta me performu, se kam pas një feedback që e kam prit. Kenë varët për artistet. Po edhe label nuk meni që keshe, si do mos nëse bjen me një label që është e mirë, po fulli, që krym puna e label. Pa. Se këtu label, mos të më skohis, po shumë të pak ta e natë. Se label nuk i thojnë vish ki studio e... Da, jemi një grupin njerës e shale. Me këshyr hall, aver, ta është pa disrespect. Po fulli shumë e nëj. Me këshyre edhe allë, nuk është që kena label të na. Qashto? Nuk është që kena, se label me pas është shumë ma e fela e farë punë. Të na ma shumë, të na qëtyne që jënë labels, ma shumë pënojnë me sistem independent labels. Të labelavë panvorën. Shumë i dhe ki. Ma shumë punojnë me satë sistem, sëso që punojnë të amon corporate label qysh jenë atje në Amerikë, jashtë, jo vesh në Amerikë, po qysh jenë jashtë. Ma shumë punojnë me sistem independent labels. Po me këshyrë hëllë, nëse e ki qatë fanbase, nëse e ki qatë temelin tënë, është ka gjama mirë me konë i panvorën, se me konë label. Se... Mështë të kesh kuptoj njërë se kur thojnë ana i panvorën, dikush mundu me mënu që qaj njëri i panvorën nuk e ka kërkën rëdhë vetës. Jo, i panvorën është në aspektin që i takojnë mastersat e vetë, i merë krejt paret prej masters dveta, i ka drejtat për kongë dveta, e qëtu, së ta është e normal, të veç vetë, kejtë menagjer vetë,
këngëtor vet, të nat vet smunesh me kon. Ki më pos, ki më pos njerëz. Mos ta përmendni, po çato po duam me kallëzu çera e panvorën i bjen për mendim tamën nuk ke lidh kontrat me kërkim. Po. Çajë. Çajë është i panvorë. Çajë, po apo të komë shku ajo hierarkia, ki më pos menaxherin e, ki më pos producers e o. Njerëzit takti kryi klipet e. Në shtat dikush dikush edhe stylist ko. Po. Dikush dikush ko dhe që po thu menaxheri ja kryi nështë ekstra punë. Po folim për jashtë. Po. Jo këto të PR-it, public relations, paraqitja publike. Normal. Në këtë mënyrë këtë punojnë me ekip. Po nuk e kanë nënshkru kontratën me asnjë label. Nuk janë nërkërkon. Sidomos me repera, kjo bëhet me aden your day ones. Po. Njoni për neve ja ka nisë me bo fansa dhe tashu një mërit me kapën ondrat e mija, yeah. I ka ditë kapën që është para 10 vjetë edhe tashu kapën aj që është një farloj menagjeria. Po. Është kiva, nështë ta ma kry një farloj sigurimi temin. Gjithë. Në Amerikë dhvynë edhe kjo me kënë kjo ona. Gjithë. Edhe entorajë i paka shumë, përsa e entorajë shëshnia ose entorajë i shithojnë, shëndrohet në punë manina. Po. Po ka roste plët që i kumë një reperat me ata day ones që ja kumë nisë, e kanë keshë kuptullojnë, s'ka ndoshtë me kry punë. Yeah. Se ju ka ardhë leku letë, se përzojmë kiva ka dhezë, në Amerikë fitohet leku kur dhezë, dy qështë i mrena natës, kur të dhe në kur të bënë një major hit, diska, e janë lasdrushës një ja. Adhen, se leku ju ka shku, po punë s'ka më bësë, asë për me bësë atë hit s'ka më bësë punë, yep. Su që më varët ke. Po, qëra, mirë me konë një panvarën, po punë që shpi kryu në label, kur njëtë s'ke me ujtë një kryu atë. Fakt është. Ndash mere shambuj në Amerikë mundëm me marë, ndash mere në Evropë, në i shambuj, ndash mundëm edhe në Kosovë me marë shambuj. Ki artista që nështë e kam pas fanbase, kam pas adhurus, ju ka netë konë me qindra mija e miliona views nështë, po kër ju ka përraqit një onë, adeni kër ja kanë gjitë kravë një onë tjetër, e ke po një ndryshem në karierë tina. Së diva po këptan. Yep. Ta është, a jënë label këta këtu, a nuk jënë, janë një va mënyre labelat këtujt, edhe pësës janë 100% që shkryjim punët atje, po, po një farë labela i dishka bojnë ekstra, mas të veshe marrë një përqindje për artistët. E ti e ke ponë, plët rast e ki, përzdoj me kena posë muzikën, para se me hi on records. Kur ka hi on records, i ka ndrujet a njëre, ta i ka thonë këtë sen edhe vetë. Ash, na ujnë me tonë, ta janë labels, janë label, kështu ashtu, po fakti është, fakt, do me thonë edhe këta këtut për ta kry një farë pune. Që ka mund që ti veta kom po pëllet repera që i thojnë në mirë. Do thojnë, ma, oke është. Unë kom po pëllet repera që i ka njës me label, kanë thonë në mirë, po për arsye ndryshme që unë nuk e ditë për arsye në ato. Kam përfëndu me të pavarë. Kam përfëndu me të pavarë. Kam edhe një shenë interesante në label, për shambull ta bjene reperin pa e njoftë dhe cilësot me zvetë ma nisi label. A dinë që po menej, reperi, fjallë, nuk njët me reperin që vjem, shumë dhe bin qatë label. Po. A kur t'jene në kongë më dohën shumë fejkë, sës njën personalisht me vetit. Nuk po lidhë. Nuk po lidhë. Mu që ashtu më dohët. Mu, a di shumë dohët, mu, a di shumë dohët fejkë. Qesha t'kallë di shumë dohët fejkë, kur isha artistat e ri, lidhë në kontrata me qëto ekipet në Kosovë që janë menagjmenta, producenta, po kuptan, qëto labelat tona që janë. Edhe me një herë, energjinë e ka najna familje. Po, çto do shta bashkë me najna çto do shta me atë najna çta merr mendje që po, rrit bashkë. Në tin shet tekste, çka thonë? Po, çashtu. Çashtu, po jo edhe në intervista, po manena brenda notës ishte që kanë dalë pish aty. Ndrun sana. Çashtu. Do të thonë, çkëone me ne që ç'ky gabimi që në fillim nuk e marrin punën, like unë ti vllai jam son bosh. Kur. A dhe ku me di qëfar kontratë me madhon të mirë të jetë të madhon se ti ki interes që i me, unë e kom interes për ti e. A e kom, kur ti thu dikut familje, i bjen një me, hajde se na një me mundë më konsideru vlazën. Yeah. Si na vetë 15 vjetë, të shukë. Kënë shukë, shukë, shukë. A ma tash pisodit, hajde ki se ti reperi mirë të talentum, edhe të nesë, a unë këta i kom familje, unë e menja kësha thonë, jo, la nuk na ki. Nuk na ki familje. Se, po spotë suksesën label, po. Na kafe pina, po
këtu, me mërë di kanë që i sukseshëm, që do me punu, që... Yeah. E qëtu lindë konflikti, manena, qëtu po lindë ajo energjia e keqe kërë vjen të lejblat, që njerë po njëna fjollë të mina, bërë, bërë, mas një kohë, manena, po njëna fjollë shumë negative. Po, e, po shumë vlasnit, shumë mire, e që ka ndodhë, plët raste. Po, më rëshu. Që kjo është problemin dhe na. E, pse o problemin dhe na se si reper i riju në menoj, kur nuk ja ke njësë, kur se ke prek suksesin. Së t'ja përgotën suksesin me, me anë materiale, pa. Nuk ta njën për atë anë materiale. Deri socialism u pagu. Më dhonë edhe lidhë kontrata, me përqindje të mdhaja, se adhen... Kur t'ja njës ma ne i bën 100 koncerte, 200 koncerte, edhe jashtin lopë, se thup, ue... Shet, këpna djeg. Ku, to leku pas ka shku... No. Atër ja njës me menu, jo, ka dole se... S'ko kanë familje. Se... Këtë grupet legendare, krejt... Si në hip-hop, si në rock, si... Këtë jom prinsh këfond puna lekve. Krejt. Zdjavë këtën, mërë edhe qëtash edhe G-Unit, pja ka njës një një tjetë dhe shkan interista, i ke po në shtar, edhe ajo kom puna, jo puna lekve sa, kështja ka dhonë lek të ati, na i ka me të bësh, po, ti po fitar ma shumë, mënës po fitaj, aden, egot ndryshme të artistave, edhe ne meritoj, pse veç ti, që si farë mua bete, e që tu lidin probleme. A ko label në Kosovë? Osa ka pas? Jën... Thuju labels of law, labels me standardet tona. Mire ki. A vedin... Mire ki. Se nuk ëm i këshyrë hëllë hëllë për një me del që nuk ka label. Po jënë, me qëto të standardet tona, për labels shqiptarve. Së pa një shme dhe thonë. Do për të në krymë punë, së më thuj që së krymë punë. Do për të në... Dash thuju... Furazji, ata e kanë bu punën e vetë, zdi ha vëgëtën. Suksesin ja ke pas, ke mujtë mja muhu, pa më parasysha ju ka të kapel qyja na i sanë, kështë shia, pëtën të qësh është. Qa shia? Qa shia bitort, pa fa. Qa shia, o... Unë, adi qa, qka nuk kuptej, ka e vjerë. Shia është relative. Mi ju vetë, diska. Bravo, e, pas ta uqë ty emisionet, pa me filma, edhe shumë serios. Cilio reperi, cilio reperi jetë. Veç kështu nëse e këshyrë reperat me... ekipër mas edhe reperat pa ekipër mas gjithë suksesi me ekip vrejet të këta që me ekip kur të këshyrë për kam fullet ma, ma keq mas një kohë gjithë fullet ma keq për ekipat që e kam pru dete dita e suksesi së të japa këpëtan është shumë në në tonë shqip confusion që është dhe burë mirë nuk mund është me miron fije kësa i puna apo këpëtan pështjelt. Pështjelt, ose buhet se cili pjesë di, sukses. 3-4-5 vetë, a i di që nështë a i këshë meritu suksesin shumë atë madhë. Po, unë e menej që arsyja pëse i ka jenë mënu vetë, nështë a se kanë meri. Së meni mi jam, jo. Edhe i di do që nështë a se kanë meritu suksesin, po pëse e kanë posë një pëshpi ekipës, i kanë posë punë, ma letë e kanë posë një punë, mu fokusu, me këshkru tekste, me performu. Yeah. E kanë posë që i kanë sukses, njerës, teknojnë e vlo. Teknojnë. Teknojnë në zënë që është artiste i panvorën ma i sukseshmi pe i kejtve që janë të panvorën. Plus e ko edhe labelin e vetë që janë krejtë komplet independent. Strange Music. Ai seriosisht, ai ka kur kështë sukses. A më tash, qëfar muzike e bën ai? Që janë ata juggalos, ata bedin që i buhet, të vishë që asë në Amerikë i ki 1,4 milionar. Po, që ajo është. Edhe ishme e ki jo vlo Tena për që ata është mazër se Tena nuk e ki audiencën qaq të madhe so me mujt me bu qasi sene me mujt me konferi në punë tonë që kjo është dalimi Tena unë apet menoj që artistat e ri në Kosovë, në Shqipni është mirë me pas një ekip për mas a i thuni label, a i thuni shëshni Nëp. Nështë edhe familje këni mi thonë, po unë meni që jo ma mirë, se kur të këqyrë që të mos repi o loj e trive, nuk o loj e pleqve. Kështu që i rije, vish një ko e ki, ajo manena kalen nuk je më i rije, zdi avgutën, e ki 20, dhe 25, 6, 8,
Po përfundon po thua, kariera e. Nuk përfundon, po ti zdiun shumë repera shqiptar që ja ka nis karrierën me 30 vjet. Jo me anis, po me përfundu po shkoj. Jo, stash me përfundu. Po, ti ke shkuptuar. Stash me përfundu. Më thash me anis, po loje 3 dhe dush me anis i ri. Okej, po. Edhe me vazhdu më, as në Amerikë nuk di, nështa mejnë më duket, po mejnë i folet. Mejnës i folet sa jo ku një 17-18 vjetë në bërë. Të paktjen edhe në Amerikë. A e 32 ka po të duket kur ka. A e me 24 që ja ku njësa është. Që... Po ti e... Ti e rast specifik se qa që i talentum të edhe me 62 vjetë mi anisë. Gjithë. Smuj njerës me ta bo, jo, s'keq ke bo. Qashtu. Ma mirë e ki me label. 60 vjetë. Menageri 92. Edhe e gjeni një asi modele Dubajt 80 vjetë ase që ju ka rrugë silikone. E call Instagrami. Pështu albumin për 2077 me 31 shkore. Humor somales. Humor somales. But është fori, jo fori. Kosovë, nështë ta që ka mune me menu për në Amerikë, nuk mune me menu këtu. Jo. S'munë njëti sen, njëta këshilë me konë. Jo. Ashtu gjithë pedo dhe benefit of the doubt. Se po ko për gjithë dhe të vlo rinia, se na po arrujna që plesje. Po arrojnë si na plak, fysh po kohë, këse tash 16-17 vjeqarë vlo, po t'lojnë adhe. Që të kongë që një tu i bu në studio, përzojmë që tash. Pa. Me sa so producenta ke full ti vetë, vetë ti i pari? Me asë një eqë. Gema, që, puna po. Ma e vugël që kjo nështë është për një artist. Je. Yeah. Për qëtë dhe ta, po t'vinë ka 10, 9, 7 bi instrumentala. Po. Apo këpëtën është që kjo është i dikush me nën. Kur ti nështë asme nëmë për veti. Po, do. Yeah. Kjo është kete. Nesër, o puna tjetër që ti... O koplet artista që janë legendary, po nuk din, nuk dojnë, nuk kanë kohë. Zdojnë më morë me punë ekstra, dojnë vishat punë që pe din që janë the best. Qa të i më fokusu edhe kur të grinë punën me jesë të shvija. Jo, që për të na verë, për të na burë, ma shumë kitë mira me konë label, Allah. A manena prevlek kit greed, ti si as, aden, greed manena për shkatrën që të mua vete, po, kreq kjo është. Po, se i shkatrën se pak gutët artisti. Me kontronë fillim. Po, e ta një qatë e lindin problemet, sa i gutët e ka punën, o vesh ti, s'kon hesh, as nuk e letë zëna ti qa po shkru në asesh, kur gjë, hen, tani kër janis me arro kësane të uaj, për si të pas në mujt me bo qishtu, që të pas në mujt me bo më ndryshe, sene, tani që ato i linë konflikti. A nëse i hin me menë, vlo, nëse e këshyrë, e ledzën, i fiqiren që i dhojnë plesht, këto punë krejt për fillimit, kur njetë nuk ndodhë as më prish raportet, as më pos probleme për grid, as hesh kur gjo, as lakmija, as san hesh. Veç që është shumë thjesht, kjo logike thjesht, për një kongë më dollë mirë, dhvyn njerës që ta bujnë videon, dhvyn njerës që ta bujnë kongën, dhvyn studio, dhvyn edhe qaj menageri që t'ka thirë në studio, t'a ka ofru një farë, një dritore, një derë t'a ka qilë edhe aje du t'me morë një merit aty se mësë kishtira i ty. Po normal. Ti qa t'hitë se kështë bu? Normal. Zdi apo këpëtan, nështë ta e kishë bu tjetër, e ti ishë ashtë që kishë ditë që kishë mujtë, ti me bu, apo këpëtan, që kjo është krejtë që mas një kohë rritët artisti, unë me nëje, urshen në gënë edhe qatë shumë, so që një me i harën, krejtë që të komponenta që i him mu bu bashkë, nope. Për me dollë një kongë, një album, një diska i suksesshme. Apet, back to everybody needs a team. Yeah. A i thu menagerti, a i thu vlo, pa. A i thu producenti djolteze. Po gjithë, skolidhje. Skolidhje, hesh. Unë e gjithë jëmë njës për ekipave që hënë jëmë kohën pjesë. Kur shkërkuj në si ka thonë, kur zhjo, po ke kena këshur me kry një punë. Edhe yeah. Një njofë mamoti. Po e na njofë mamoti, po edhe që tash, edhe që tash në atret, që shveç për shpërshet punë. Nuk këshurëm kur qa ka bërë. Jo, mare vla. Ky ka një rankuet, thotë. Po më jep një hapsin mu. Me ka uzu kreativitete. Me ka uzu kreativitete. Vesh njër njau për një kofë, këna gjirime. Po, e gripat e sukseshme, nuk qune se kësha të qyru, në kësha të qyru gjithë kësh me kry punë në vetë, edhe që ata menojnë që jënë mirë. Për labela, nuk menej që na duhet një dhe, ase të amon labela. Së s'kena marrë
Ara, s'ke na vlog. S'ke jo burte me pos. Ti për staf 32, tam dhe i bëllë se... Për një me kërkujna s'ka një pëlqy kontratat, mo. Kur 32 ahojnë për një date... Bash. Bash. Kur tritet, mu rrit, për na zdi që shritet. Kjo, psa, e vet një mënyrë... Më rrit popullësia, vëllë. Po, popullësia së në rritët. Po që ato... Me ananatës. Mas mirë, jo, me këshyrë me bo muzikë mashup, gjutë huja dhe pak këshyp. Po, do, që me rogë ma shumë audiencë. Me rogë ma shumë audiencë. Ose... Unë menojte që me polonisht kishe mujtë. Gjithë. Se polonisht po shumë dëgët. Gjithë. Gjithë pa shara. Polak të adin që reperi ma i famë shumë polonija verë. Po? Logo të ekipës dhe të labelit vetë e ko Shqipunin me dy krena. Cile është taj, gre? Kom, një diska Alban... Zdi, Gang Albani e ko, po. Zdi, si popkek e ko di që shemnin. Popek, popek, Albani popek. Diska, po. Kom një ato i qel një. Po, ajt një farë papok jo burra, a e ke po në vajs? Ja. Ku haver për njëri ironisht. Po. Vishë ajo është ma i famë shumë në Polonia. E pas kanë erë shqiptarët një 7 eterga zonë. A shqishore. Po duka, kam qartë. Pi bu i reprezentë së këta qartë. A shqishore. Qa po gojna njërë dy kongë. Njërë dy kongë. Vishë ajo një gotë se DJ ja ulshën këtu me njërë. Së di ajtë vendës një. Dishka së qëtjofë. E, a po me lëshu këna kongë anglisht bë? Po, mëra, po gjithë. A që kësha ngu? E kësha ngu Slaughterhouse, Hammer Dance. Okej. Okay. Edhe e kësha ngu Pëshati Blaka. Gjithë. Dhe kjo në Mblog Podcast, janë Radio Prishtin, të fëthën unë pikë të FM, bang, bang. A dy me kallëzun e vezë vete? Këtë fleshtë. Për me? A shumë betabu një pytjen vetë. A për një pytjen vetë. Haj. Me mësë janë të vëtabu. Po bënë se që të dhe nga të gjiru. A, s'ko shkojna? Ja, ja. S'ko shkojna. S'ko në një ala, ala, ala. Nisa t'i urë, e më dërpej e në vanë. Haj. Fojnë më rekallë zovicin në bukë. Po dhe? Më rekallë zovicin. Ja, pa, pa më gënë. Pritë të gëmë kjeshët. Dhe jetën. Vla jetën, për ndryshe. Familje. Familje. Big family. Ma sa rrë kjevë. Shijare. Një për krejt, krejt për mu. Po nëse e din më s'fall. Vish me dit më s'gjeni natë. Jo, vëllaj, do. Mi vjerë vesh, ta. Hadë. Dy shpija jenë t'u kallë. Po. Njona është e kuqe, njona e bardhë. Po. Kur vjen ambulanta, cilën e shuk t'paren? Fara pyke. Kse... Qysh edhe njerë dy shpija e bardhë? Dy shpija jenë t'u kallë, jurë se Njona është e bardhë, njona e kuqe. Kur vjen ambulanta, cilën e shuk t'paren? Ambulanta nuk shuk. Bravo, qërësht, e kovar. Po, në që ato me nisha isha shfar pytje. E, po, që kjo është se ketë shqiptar t'gutën, dyjat, vla, hedin. Se din që ambulanta, këti që arrogi... Unë njerë të isha vëse ka bëj, tu dosh me tonë zjarë fiksat, rëshite. Po, është edhe njerë kërë, për një me e kishë posë ambulanta. Me kushtet, mi janë kalëzërua këtë fore, tash më super. E, ajdim se papa... E o dikeshë. E pas ka një. Po ta kalëzua para 2 minuta. Se popa, ham pop kek, dhe me thonë. Me moj dorën qëtë. E, më se banalizën një podcast. Këtë me po mërë në dialogin shtruar, o djemë. Më se banalizën. Në i vetë dush me në kalëzu. Në i vetë, ku, kom ditë, për esë në një pikive se këj ko. Ma somalezë i ko. Gaj që për i kam të një kohë një 5-6 dosta edhe kanë ditë shumë vita këta shumë Barcoleta no. Shumë edhe me mija Shtosa me mija po edhe mas dhe djetë dhe të nëjët bashkë të i kaldzu këtë vicat mu kanë thonë a di shka po pritojnë atash mi kaldzu vicat se shumë gata dhe pipojnë a këtë me numra edhe i kanë zgjedh një numër për qdo vec edhe mi kanë mojt me numrat edhe tash që kanë thonë numrin e kanë ditë cilë vec. Edhe të ne, një nga të njënë, 54. Aaaa, tuk i raha. A i tjetër, peta ka të zene një, 72. Aaaa, i jënë, tranu të kesh. A i joni, 89. Aaaa, kore, njënë, qaj u përbëti me? Qena tuk alë të vica. Puha, po, a i unë peka të zene një, a i, 99. Këta s'ka në kesh asë njënë. S'pë kesh dhe mërë 99? Ja, s'pë dhe me kalë të vica. Që dhe me kalë të vitër.
me numra të Katowicën. Që bejo kalzenja, se kena në audiencë, kena në audiencë gipsera, bejo kalzenja vetë për gipsera. A dhe në tjo për duhet të kalzenja për gipsera. Shkon lepre a verë, më plashë, për pështjel në splef. Për anis, puf të ngrej, a vera, për nini peshkerën për delë në si përfaqë, që e, lje për të, që e du bu, be, që dhe gjëm të e pini splef, qëto, e që është ata, që atë bën, ja bën lje për i thët, hajtë dhe thët, ngrej të retima, thët, maje mësë lëshëtimin, shko deri pusht në fund të tuk, a thët, edhe hëp apet natë lëshu. Okej, okay, për ngrej peshku të retima, për lëshu, të pusht, a vera, dhe të lëshu, mos më mojt, e fryn timin, për nini balena, vera. Erën, dhe ja fru, dhe qa kja për thot qa e, qa qartimi ke qaj, o që thot hëp thot nalt a verë, ishtu pi lepri diçka a verë, po të knash ke kejt u burë. Okej, thot, po del balena në si për fosh a verë, lepri të u bu gips për shep balenën. O, lëshu, bu dollë, lëshu, të thash si të i pshdallë të lëshu, e dhe ja bu verë. Se sta 99. Unë do stres, bura, për kjo në e në blog podcast, jena Radio Prishtin të fëtë, në unë pikë të jetë e fëmë, folëm për këtë pyqen që nga ka shtre kapo. Aha, që dë një au shtre edhe një? Po, shtre, nashtë e një, po ke pyqen e mirë që ajo, a petë sa petë sun i bin fije? E po është kjo mas 90 minutave këtaj përgjigje. Zvi, sun i, sun, së menej që dikush mundu me po përgjigje. Adekuate. Në vore, pirostet në rast. Nuk e dhe në qysh, kush, qysh dhez. Qashtu. Sa dhe në jem ka lidhë në qëtash, si mës me full kur. Qashtu. A mja ushtruo në e pyte dja? A kjo në një, e pa besush. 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 Kom lecu që një avë dit libra. Ve e gare, që pja ushtre pyte. Qka me në një për producentat që morrin, jomshin ideja, pej kongve tjera. Kë, a di qa për të me vejtë? Qa me nëni për producenta që i morin semplat, lupat, ha, melodijat, ha. Pina i konge tjetër, që i veç e ka kry njëri tjetër kush, edhe kë e merë edhe bon për këtër ka. E tash po. Ta, e se, a, ta përkthejë njerë që tash po? Hajde, jo. Ta përkthejë të unë që. Jo, edhe kjo pyetje e mirë. Me vjedh... Ma shqip zdiako. Me vjedh idin, instrumentalit, se s'po dhëm të projektit, po. Se tani ajo është super helosh, po me vjedh ide në instrumentalit, se do mos të najkuj të famshëm, të kuj na do vlo, nëse vjedh ide në, është shumë wack, a nëse semplerot sene, semplingo vlo, konë pjesë i pupit gjithë dhe besoj që i konë me gjithë. Okej, okay. Që kjo kapë ka një nuk e dinos, qa vetë, veç vetë, ty t'i kot mira. Ty t'i kot mira, tjetërë që se kupte pyqe. Mire, mire paske minu. Mos te kesh kuptojnë adhe sample. E dina na që i popin i mekanis pe një muzike genre tjetër, jo pi jazzet kanë vjetë shumë, jo pi soul music, pi R&B, pi blues, pi primosh, pi kej qka ka, qka u zhvillu para i popet. Ama nuk i ka morë samplat. Gote. Jo, ja, ka dole se. Hale. Pezojmë nëse e morim albumin e Biggit. Shumica kongve janë samplerata. Po nuk janë samplerata api kongve të Local J. Ose po. Naj reperi tjetër në Method Manet. Qa jo? Që janë samplerata api njerëz që janë të bu hip hop. Yeah. Janë samplerata api kongve që shumicë në rosteve edhe artistat nuk janë të jetu mu. Po, do. Zdiga po këpëtëm. Po. Kong vjetra. Që është në qëtë mënyrë, u mënova me thonë në dhëmë, po se ti nëse ti e repere, unë e repere, unë e boj një Kong, producenti jam, a ka boj një Kong, e ti ta shkon më mërë atë vinë, nështë ta njënën për melodia o atë, ajo nuk është në sem, ajo është jo, ajo është me ta vjetë. Me ta vjetë, ajo është me ta vjetë, po. E semplat shumisën e rosteve, mirën, pi Kongve që s'kanë bojnë me hip-hop kur zhe heqë asme rap, asme trap, asme drill, asme asnjuna. Unë përkroj për veti qatë sen. So ma shumë t'ko samples, qështu, në qëtë mënyrë. Po na i kena fështirë edhe mi përdurë, për du se më t'a shqiptor shumicën rostë dhe kam fështirë, mi morë samplat edhe t'muzikës që nuk o t'u ngu mu, se you still gotta pay. Për me përdoru një sample, për me përdoru një sample, s'munë është veç mi amor James Brown. Po.
Po, normal, normal që dësh, dësh me clear out e sen, e? Për që ato? Ama, ja bo në busi që ja kam bo gjitha. Po, e që... Ati këto janë rëni not, janë rën piqin, ja bo në ato, ja bo në këtë. Nuk kanë dohë, mëj me thonë 5 dhe 10 herë si original është. Dhe ja bo këptojnë, është original, ta shtin me menu që i qaj repi, kërë e njën, 20 sekundat e porthu e pas ka bui remix, qaj repiri që i ka bui pari. Po, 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 jo, jo. Aja, po këptojnë, është, semplat nuk bojnë për, unën nuk me... Pe kongë së rap, ti së një asemplirot, për kongë rap, kongë në rap, njeri ta. Sa e veç e ka semplirot, a e qaj është sempli, një ide që i kërkër se ka po, se ka qitë, te me koni pari edhe mu... Ti mund është ta, ka ndodhë Biggie, Jay-Z's, do reperave të mdhaja, kanë morë dy fjollë të refrenit. Po. Diçka, po këptën, ajo... Po, ama ajo, ajo është tribute, vlo. Tribute, që vëzhu, po. Ti pejep respektin, a verë. Se... A e reperit. Po, se po dihet prej ku e ke morë dhe e ke bunë në shaj respekti. Po, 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 po. Ka ndodhë, vlo, ka ndodhë. Jo në rap, nështë ta në rap se më ka ndodhë qatë shumë, po më ka ndodhë dhe në rap, po në muzikë tjera, si do mos pop, dance, që... kategorizohen që ato artista, dhe me thonë, me do kongu në atë bit e kongu t'i tërkën. Po. Pljot e rastën, po. Undi raste që e kanë morë bitin për YouTube-et, ja kanë pre tekst që i ka pos biti, po. E kanë në gjitë që atë pa tekst, edhe produced by... Filan Fisteko. Oh, po, ja. Ah, that's crazy, bro. That's... se di. O... Oh. Parëm na kur bëjshin freestyle të në blog, këtë vejo këna bu, boni me nëj instrumental të nëj reperit që ka bu një kong sukses, se nësë nuk e sukses, me në skishmeri të natë, me ngu të. Që si thësha, vesh nëj reperit që e në Amerikë. Edhe freestyle-at, kur i repovaqin me bitat vetë, e në bitat që të reproducentave të marrë vaqen, shumë am jetë dërgjë me bitat, Mobb Deep-et, Jay-Z's, me dhëtnenit, e që kjo, të ashtë i kur të emera ato, mu, a dhe në kry një farë punë në shumë nove. Pse vjedhën e nuk kalëzojmë, që ajo po më interesëm, që amë në? Pse kush kalëzojnë kur vjedhë? Po, be, po te... Mire kome një farë, po, po, me në shkarame. Ku be pi qenë qëto pytje, me në mishti gjinë, me në ashojtë. Kom hullum tu, me qështu i kom të hullum ti, me të mija. E ku tra unë me në ty kjo? Në gove në ajsa në? Në gove, ane. Spi u kalëzoj se e një dhe ju nga një manë në gusht. U ku një film. Ku një film, e muzika filmit, e di një repere pa të bu një kongë, për s'pja përmeni janë. Po se ka bu aje, ka bu producenti, s'ti ka pëkotan. Shumic në rostë të repere, heni pëlqenë, ku denaj ku u inspiru kjoj. Beverly Hills Cop, ha? Qëto ja huqe pa kif? Jo, një film tjetër. A ty një repere pa të gjithë stilin e veshës Beverly Hills Cop. Me leoparde. A vetet. Po ja, ja, muzike që atë e një film tjetër. Po anyway. Mu, unë kom një raste për këto, për zërë nëse një vi melodike e ke bu si një kongë e fanshme. Për zërë nëse e ke bu... Jënë do refrena... Laden që pe dhe ndo... Se me përmen Koko Jumbo ka me menu gjinja për Gjiko, po Gjiko se ka bu një të melodi, po. E ka veç emnin. Po yeah. Përzojmë Koko Jumbo, përzojmë e bën të shqip, aja, aja, tu, tu, ta, ta, vina ta, veç të ke thonë një të nota, po. Ta hekem për YouTube-us. Ski nevoj me thonë emnin ta unë qësha. A për bita, s'kum një alo. Nuk po di mu për vetim kanë hek kong për YouTube-it. Për sempla? Jo mërë për sempla, për bit djetë të babo, në s'kom posë producent para dhe djetë me mbo bita, në i kom vjedhë... Ideja? Pej... Që ideja? Bitat, o jetën. Kom shku, vini pez, instrumental, ja kom kop edhe e kom qitë kongën. Po, ajo, po, nësë të edhe. E ma kanë hek. Me Gent Fatolin, e kena posë plisat in Paris. Po, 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 po. Amone... Se ja kanë hek. Se kanë hek. Je, yeah, a më tash kështu në fellësi tash ishte te puna instrumentit ose melodis, nuk e di që shetë ajo farë. Se mund është një andru piqin pak të shta, tempo në pak, stako për kompjuteri, roboti stako. Nuk stako për roboti edhe, as nuk kanë qa me thonë bëvla. Se tani ma nuk është qaj originalja, nuk është për çka e kuaj copyrighted. Qashtu edhe kam pështu njerës, shkoku për samples, edhe në Amerikë, për sampling.
E që mosu më përpështan, në mosu më përpështan, mo. Pa e tash, vlo, tash, tash trin ma shumë. Qëre, ti je jetoni këngëtori jazzit, edhe unë jëm kiva reperi. Edhe ti je për momentin multimilioner, edhe unë ty për ta marrë, për ta simplirotin i sen, pëndroj pak, o, o, ti mu më shesh që jëmë ka mënona me bua diçka me angër bëk, haj thuf. Le. Futja. Ku? Në atje. Në Amerik? Po ma mërmenja, nuk kam jetu kur në Ameriko, po. A, ti po thune se që kjo qëzire, milionere, reperi, apën kame. Po. A, mundet me ndohë. Edhe, po. Po nëse ti bën qajo. Ka pos rast që i kam shel ashtu syt, hajt ka thonë, okej. Okay, se nuk ma pas ka morë shumë anaj sen. Po tani, me kalimin e kuës, ja ka nis me të argju leku, kemet pa lek. E konga ka dhejës shumë. Je, yeah, tani. A, ose ti si artist ke dhejës shumë. Ti i lyp. Tani ti i lyp, pare të vabë. Që ta ka morë. Se na, këtu artistat dhe dhune, kom full, nështë ta në emision e jo, vish kom full, kështu, me njerës. Që atë moment që janisin qëto artistat që i lypin, me na u respektu drejtat autoriale, me na u respektu më kon ligje për neve që na mbron, për njerëzve si kapo pëzëm që ka qërë mi vjetë sanët. Da. Apo këpëtan? Kapo e jonë. Kapo e jonë. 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 Atere, kur të jenë në fuqi që këllëq, keshta që jenë të bo, gjëse huazime, pe kongëve të kryme, ka e rejtë kanë më kam e utrofit. Ati. Gjëthë. Ati këtër të migja pak? Gjëthë. Ta ka veshën. Po, e atje me ro puna me dolti në për gjyxet të atëve, veshë. Mm. E ki ekstra përqindjen e dënimit veç pëse ok e morë kohën, mu morë me ty. Êshtë një farë për preokupim trunit që më ke preokupu dhe me o problem shumë. Ju shkojnë lek të krejt karierës në avokata vlashka të paku. Se le mu ta një ato shpenzimet e gjyës të atje. Shumë pa dem. Të e për. Po ka me ardhë të sanë, se unë i kom po, do dhe dy kong e di, mës të kalësoj, kush nuk jënë rap, që në treperave. Po, janë dy kongë që janë hekë për YouTube-ës, edhe, pra njënën, jam 100% sigur që kanë edhe thire për gjëqë. Edhe, po, kongë veç për një 2-3 reshta, që i ka knu me notat njëta. Po, se robotë e aty për mas YouTube-ës, e një robot që erin për mas YouTube-ës, edhe me në disperat që si sene, ue, e kumë një që to. Tash, po, tash edhe robot edhe njerëz edhe ko... që mirën veç me sa do sanë. Po. Veç me sa do sanë. Po edhe mos më morë heqbe, kur s'pëdi, edhe në heq mos më morë, unë e s'kësha mujtë vetë me thonë e kom bo produs një kong që e kom morë për dikujnë. Po. It's just not right. Po. Remake-a bojnë krejt. Gjithë. Remake-a. Mixtape-a. Mixtape-at 90% me kong të reperi tjetër. Po janë mixtape që janë me ushqyr rrug, nuk janë që ki me dojnë me album, shumica raste dhe i ki free download. Yeah. Si dhe mos mixtape-at back in the day, nuk janë kon se kom fitim pru, se ju kom me kriju vëmendje, me marrë vëmendje për publikët, ma shumë. Ajo po, se edhe këtu thëshin, kër ti e ke bo një kongë, me një reper dikuj tjetër pëse e ke vjedhë kongë. Po, që është kongë në vëllone. Po, një vjedhë di kongë, po, si reper ki drejt me repovat, kit bitat. E ka vjedhë kongë në pikti. Po. Yeah. Me njëherë. Po, mu ma nga bu se a ke vjetë kongën Jay-Z. Se a pre thash a u gëzove më zoni. Unë e ti këtë lafë kër e ke thonë ti me remake shumë më t'in kofe. Zoni me pelë për dore Jay-Z-a. 2013-ën, kur pa të thonë remake. Remake, bro, se... E pa të mposë që tim, nashta ke harru para 7 vjetë. Po, vakija. Ke harru, apëshe. Apëshe që... Unë e mojnë me. Po, qatë ku konë, t'ja ka vjetë. Kërkush kërkujnë asa vjetë. Unë është me vjetë i dene na i kongës. Kur t'ja merë t'i bitin original, që shi ka bohe dhe pe qëtë në YouTube, që atyja, se një hasë në YouTube, se atës ka fosë YouTube, mixtape, në CD-ja, që atyja, e nuk është e vjellë me. Qa për qëve dhe një dy kongë? Për qef t'kiva si kësha lëshu, qa ko qef kiva mi lëshu sëmë. Qa ko qef kiva mi lëshu allë? Po, dy kongë dhe. Për qef t'kiva, po për dhe t'y. Me rojnë allo, mas i drejkë s'pë nga qëtë, po t'a lëshoj muzikën. Për kivën, për shkruj. Jo, ashtu mos kesh kuptave, vlazë se nëjna vlazën. Për qef t'em, lëshu Action Bronson Easy Rider. Edhe... Jo, pëlshojna një kongë që ka dollë para një 2 dite, EN Music.
Ose një ri o fresh, pjallshojnë është atë kohë. Sa të big ordë, për homis atë jenë Londër Kesha, atë ju i jenë Keep Dropping Music, pra dhe kjo në M-Block Podcast, jenë Radio Prishtin, 89.8 FM, bang, bang. Që për kallë vica, ma se s'pët ishtë me kallë të vica, si do mas ka po, kom prit ma shumë për te. Unë i kom plus 18 vica. Plus 18? Po. E kuptojnë që du të dhe. Po. Vazhdojmë temën, ku e lekit. Unë dos tres ora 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 që na blog podcast e na Radio Prishtinë 89.8 FM. Pak para se me një blog promo, po du me fol për një çamë të thonë, teaser, snippet, snippet butës e kishu një 4-5 po mixtape 3 EP's 3 që po dhënë me lëshu. Aja, a i që kirot e shacen, a jo? Po, shacoj një ta kështë shumë nice. A tu do këtë shka një pit butës qaj stil se unë në terum lokë Instagramit e kom po me një vend që fëllke që po do në me ndru soundin ose një sound mës, a dhe qysh mës u kap një fjallt mija po qka kom ujnë me kuptuit. Pat sene të lejlejsh me vëllo, as njona e njejt me tjetërën së më dëkë. Dhe që shken se cëla e pat ka një vibe ndryshë avër që mla me menu që najs ko me posë kur delë. Okay. A pat dhe shka që ka thonë Kesha i fundit? Kush Kesha? Ato kënë vis ma të shkurta, me ko. Dhe, nuk mu se ko pa najsen. Po nështë edhe jakum hus që po di. Ama najske. Një sen të mire ko kjo buta që vjetë për vjetë mujnë me thonë po bjenë diqka që shto. Po, po përnë ndjolli a verë, qëta është i kom një do lofë... Unë e kom qef mingu do që më përdërprej, kom qef mingu do që se new wave, new style, new, po... Nështë ta paket edhe musha, pak sumpi ngejsh të dhe të kong një mas një. Adene, e mirë albumi të që nështë ta një dy, mundën mi kopë gjithë kush, edhe me ecë. Po këta të mosha me ere, me ne që ma shumë për appreciate po, e sound. Po. Sidomos që po më vijin do t'jem ma të tri në studio, unë gjithë këmë qemi vetë, who's your favorite guy? Qëta që përën shumë ma të tri, 8 metra, 9 metra, 7 metra, buta. Je, yeah. Je, yes. Po bënë në vlo, po rënë hap me kohë në gjallë a verë, edhe për bënë në mirë, qatë sen që për bënë, edhe isha la jetë soma gata, verë. Qëta është që emni një pia apat Baba Jaga, Baba Jega. Baba Jaga. A i bjenë si Baba Roga. Qashtë një farë për për për? Qashtë, okay. Një farë plake, si shtrik, si tripa. E këto, qatë artwork kërshë ja kishë bëhajt, eh? Artwork ja ka bu një djalliri i Ferizajt, Dzike. Ajo është të punu me Cisane. Undefined, nështë, a një djalli, një taku me të për... Për një punë ma herët. Apo? Apo që e pas ka bua? Oho, e një ndolli. Ajo shumë, shumë djolli sakta verë. E një. Ajo ka bua dhe do artistave në Amerikë, do bajgje, do... Se spedia e në major, e në independent, po jënë sukses shumë. Je. Do artistave, i kom po, po i kom arru. Shara të temë, se pas në di që kja pas ka bua. I sakt është djolli. Qëta është para një mujë dë najsan, e qiti edhe një farë lojni dë majica. Kjo? Po, që dhe me thonë edhe me fashion ja ka njësë në morë. Me kalzu drejt për që ato pa të në takuna. Në. Për një qasë i mua betë, një që kam përdo majica do sene. I qarë dhe pashara pa. Po, se e shohë e përnë edhe qëtash për lidhjit se për ja kom po në Instagram të bushe dhe sene dhe për dita së paka shumë. Nice, nice. Kur për del kjo, nësë dotë së për dira? Jo, sak dotë nuk e di, vështë qëtash frek dikur. Edhe... që a i kom një dëllofe është të marrë artista tris tash në që a me thonë që a farë label Uptown shtu si najsave po ju kryen platform qëty në djemëve tri e kanë një ven ku më drejtu një djoll kom po që e kishit një kong e kishë bu të Uptown të qëty të buta të Uptown Records kjo të meritoni e kena po për e par lëldonin e Gilanit. Po. Së tash një kongë i shi dje a par dje, mos nga bosha.
Po. E posha aty në kredit atë që e ke shkry kongën të ata. Je. Yeah. Nështë ta e ka morë edhe këto, se dhjetë. A nështë ta veç one time deal atë e një kongë. Se dhjetë, po e posha... E posha e ke shkry kongën aty. Nice, nice, nice. Pshë? Kush punën? Për parën? Gjithë. Për parën. Kush nuk punën, thiret ka po. Kush nuk punën, sharën. Që të shili dhe rimat, nësë të shakon e reper, kur së shamujt me lidhë të rimat. Falemderit ki. Së komë. Nice, nice. A kena nëjë blog promo, nëjë repera, më ndukët, po. Së kam punu këtë kjo. Ko librarin kë. Kena. Bibliotekë, këmëtare. Do i këm treja, do i këm pak matë vjetra. Okej. Po, promo, gjithë këmë nice. Për ndryshe, mes reshtave epizodën e re, kotër të ndukët, a? Po, mes reshtave epizodë a kotër të kena qikon e Gilonit. Qikon. Ke kryte, gjerimet i kryte, ajo vishka dollë në blog TV, kështu që për kejt vishë dëne me po, që koni këqyrë një referat e ri, se këta djetërit, i keni në Instagram se bojnë sponsorës, edhe me dorshë s'mungësh, ti po nuk hëtë gjithë qyshme, pa tjetër kemi, pa. Dele. Edhe me mshel Instagramin, dele i kim billboarda, në përsherë, e mshel është në shpe, e shën televizor, në kim televizor, shtu që, I think, duhet mjë dhonë hapsin dhe reperave tri, sa më shumë. Po e enda është reperave tri. Edhe një sen, se para se me një blog pro, me i gjykojnë pletët, s'po du me morë shembul, dhe nështë ta e dini për kënë e kom fjallën, fele me kanë gjyku, para gjyku, shumë. Edhe ti e një pja të një që i ke gjyku njënën. Ma shafmiti! Në një epizod parë, për mani kur vi bujnë ka njështë 2-3 vjetë, e këta me punë mani po janë në tapër e game. Spedi për kërë. Kejt po buni, kisesa mani. S'kom para gjyku në kërë. Shonca s'ko për qatë për sëmë, pedi për kërë në ki fjallë. Cilë vloj, jam oma bjendu i se në në pjallësën. Në Terezë, njës pa më kate. Më dohet kiva për vete ka para gjyku e për më thumu. Ti edhe nëna, Terezë, jeni njërës pa me kate. Jo, jo, po se kom parazhiku, me parazhiku t'i kënë thëmë. E ti jo në shumë mirë. O, e ka njësë më bërë perfekt, ka përshet. Pa shara, pa... A, me në vazhatë, në shyrë sy, sy, këpërsum, edhe të rëmë. Shyrë sy, se aj që shyrë sy, së rëmë. Dhe te... Shumë, shko shumë, pe di për kom po thot, lishpa e për me në e mbrin, po s'kom thona është. Ka talent a idealje, kom po gjithë. Po e në ta nuk kom e full për ta për shumë, po që ta reperateri se ja ka njësa petë si ato sezonat e në e mblog në fillim. Qa për me këta ti, ti këve që për me këta të famshetiv, ti... Kusht të ke kështë? Famshme të keme gjithë ka... A i këshia? Njerës që janë komentus profesional, bëkojnë për kësoj pune. Famshme të keme gjithë ka dhe... Gjithë ka i keni ka... Poenta është me jepë mundësi trive me kalëzë vetën, se të famshme e këshyrë në televizor. Kur dush? Në Instagram e ku dush del. Për shdo del. Për shdo në rrana i ditë në doli. Bë është atë Riz Youngins, bro, që ta me të kalëzu drejt, ma shumë përshenë muzika që përbojnë këta të rritë. Po, se do që jënë skenë shumë shumë më motë. Nështë ta pëse më su mingu më, së përdi veshe, veshe vipsan e treja. Nope. Kështu që shatë të rejanë gjithë po. Për dyshe, a këmë buë në do të stresa së këmë buë? Vecë pali dhe s'keni me kamë të mështë. Jo, që si në të nënë, asë më si lejo mu. E, që përbi pra. Ora, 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 unë do stres kjo në blog podcast, e në Radio Prishtina të fënon.8.fm. Sa është më duke të rani i blog promo, sa? Hell yeah. Blog promo, nice. Yeah. Kiva me gishtin e vetë magjik. Me nëzise për të pjesën e promos, kime këtë gishtin. Okej, që përja njësëm me njerë, të pori në këm agresioni. Okay. Ferizaj Lisho, okay. Shoutout to my boy Kaylay. Kaylay, na ka qëtë do bitë atje. Je. Yeah. On fire. Je, yeah, ljumë që ndurë të averë më katranu. Do, dhe agresioni është më të hibin duen it for a minute. Je. Yeah. Këta e to në Texas, ndo këtë, në Houston, Texas. Po ke, adin kur si e në vend tonë, ma ndryshe, ma ka dole që kojnë punë, dyqyshe. Po për ndryshe is been doing it for a minute. Që edhe vlovë dhe? Po, dë të averë. Ile djem e Kaylay që aty fulla pak. Në kalëzë i tha, ka posta, rasta mrena ditës 30 bita i këmbua. Po po. Aj është shumë arë, mu më bëllqenë vlo që shpënë njëra. Aj ka po dhe fenome i Rottweiler. Po. Që e kongën të këmbua? Edhe këtë intrigën. Edhe intrigën, tamë. Përshkojna me
agresionin, sa një dhe njëre kohem një ferizajli shoki. Matë s'ka po konë kjo vëllë sajti. Je. Ka aktivizu pak. Nice, super harë. Ma boj jetoni prej tëtovës. E ka qitë sanë në ri. Ju e dini sa me ne për jetoni. Po, është reperi favorite i jetonit. Jetoni për jetonin. Sanë e kohë amnin monotonia. A tha konë gëri është, apo? Po. Nice. Po, dollë... Par djemët nëse s'ka bëj. Shara të dhe njerë të jetoni, edhe na i pësë është shumë isak ten toz down avar. Allah likov djolit. Po qeka e pas ka ndru vojbën pak. Je, e ka ndru pak ato të vetën. Nice. Këke jetoni me monotonia, sem pak më ndryshe për ti, po si gjithë, nice avar. E kena i lirin edhe Zizo, sa një ku amnin Kalash Black. Nice, ta Gjermanisë të gërra. Yeah. Ko ka se një rizës. Sëm paskaro me ngu kërë. Yep. Po ko, sidomos në Gjermania, verë. Po ko, shumë. Repera shqiptarë, shumë fajra. Shumë fajrë, pashara. Që edhe tjetërin, edhe... Genti. E, qëto e poshë në... Gjallë në shukë. Qëto e poshë... Story, në Instagram story të meritoni që Genti. Apo? Po, nështë edhe ka me kërë musafirë të... Emisioni tina. Nice. Garant që kjo dhëtë me kënë, nice. I Gjermaniza, po? Po. Po që kjo dhëtë me kënë? Po. Sa në kohem në draj ua, ose ura 3, shqip, të flekseroti pa ka vedin që di Gjermanisht. Ja, bit është në. Shumë fajrë, edhe kjo djolli, nice, që për ma te për engojnë. Sik, shara të Genti. Nice. Tjetër e kena një repere. Është Nezi Pënon. Po be, po është kishit kong. Po, një freestyle. Strip freestyle. A o freestyle e është kong tash? Pa i kong me të shkevar metoda e re freestyle të vlo. Ato dhe një shvish. Vesh, se ka ver. Qika dhe për një me Pënon. Po kalëzohet në përkon. Sik. Nice. Shout out to Nedzi. Nice, po njës kanë dhe tema të reja. Je, je, qaj e më pëllësajt. Pankartat, përdinti, duham drejt. E kena e tritin. Okay. Sa një kohë am një ndora artë, këtë gjalli për mdo këtë është i Gjilanit. Okay. Që të sa një kohë të punu në Blackfish, të është nuk e di, a është me ta ju. Okay. Veç, ishola është të vlau. Ishola ako një platformë ku me kalëzë vetën se kësh borës gjalli. E kena ma boj Sixtikin vështëri reprezent. Këto e kena shumë duke të dhe njera ju. Si repera, e kom një dikona ju. E keni se e kena dhe dëst kështë. E keni edhe ma mërmanja të karo dhe me najt në ermet. Sa ne ku am një grip. Ma se koni e kong kime darive. Po. E përsa to e kong. Ma boj stike i egrë si gjitha verë, shara të vim. E kena edhe një djallë edhe këpë më duke të është pej Gjilanit, është Drini, sa një ku amnin Hoffman. Kjo është
kong pak ma vjetër, po isha olla i kopët punës apo djali se kesh aftësiave. Si vjetë ka shite, kom po këtë kohë? Si. E kena një djallë. E kena një kong fresh edhe këta djemë t'jem pe i Gjermanis. Par djo e dollë edhe kjo. Është Ajmen edhe Unik 63. Ky djalli, ky Uniku është shqiptar. Edhe shpresoj, po ma mërmenja që edhe një freestyle kome na që si frik. That's what's up. Në keq të kom, kur për i bon blog promo, ma se që për del në YouTube që kjo pjesë, ma në për t'ju hira në kejt mingo. Një, shout out u Unik Brian Zehcish. Ma boj. Apo flex ti dizel manesh ka perceptu mir. Oj. Ich habe Rufan. Zwar e ke lom. Jam pa nos të nosh. Me sa të let. Shkojna me Devsha Audi. Pas ka pru kong 3, ha? Po. Edhe ish tu punu ose album, ose EP, ose diçkave që di që një projekt nice. Ishtu e punu djalli që kjo është single i pari që ati projekti. Qa to veta dhe për butën e ka qitë, se menua një që e ka lanë, adin e ka pa. Shu që EP në albumin që a mi thonë. E se isha bashkë t'ja bojna një, që me thonë, që shështë e shpeja kur t'ngohet albumi, your reaction, një, po review, pa, një review mja bo. Po a gjesë po presin kur të lëshon. E kom plan qëto albume që janë të mira që kena qef mingu, këtë vë du mja bo një rip. Je, yeah, hell je. Yeah. Pse jo, adhe. Shkojna me Devshën. Në lej pak ma ndryshe dhe të e për u djali. Suksese soma shumë. E ta shkojna me një shqipe New Yorkot. Shete. Je. Shkojna me Bekimin që titull me mvra nuk di me ta lexu haver, kështu që shkojna me Bekimin e New Yorkot. Bekimi ku am njëna? Po. Okej. Okay. New York, baby! Zdi qa po që Disney. Fire! Nice, nice. Fire! Nice, dhe po bëllqeka që ku ka për NYC. E kena edhe një shqipe tjetër New Yorkot. Mecca. E edhe për to kom një ma herët për Instagramit kom një. I bëj këtë do freestyle ma herët studiot vetë. Shumë nice më patë që. Që kësa në ku am një basement. Fire është edhe me ka, po shara pëtar. Nice. Sick. Nice. Ka mormolli për New York. Edhe për fund i kena dy shipe Londres, MV edhe RJ. Sa një ku am një zonë. Sa një rritë? Asë të dhe? Vëllojnë në këtë. Ok. Fire. Shara me që kiro që të kongë, pëllqek. Jo, by the way, me të vetë, a tu ka jam runa e kush për Barrel? Për Barrel mu ka lajmru deri stash është Ojsi i shkupit edhe e finore. Edhe e finore për të me marrë pjesë, a? Po. Besa me mujtë mja organizu një Ojsit me finaren.
Se... Dhe më thonë, edhe ojë si që apshes të kun vetë hish. E, kur isha tu morë me qatë maketën e prisht, për dinit, më ronë menë. Dhe më thonë, të pas ke lemru ojë si që ajë që i shkupit, po. Ajë për është i gatshëm, yeah. Edhe e finori. Yeah. E të shatë da. Hell yeah. Ka kry pra që ke para, po më ishim me organizu që tash. Në barrel e kem. E që finalin duhet me prupi atjehit edhe këto pi shkupit. Yeah. By the way, shout out Fatos Bomba. Po. Kisha pos shumë qef, as nuk kom kontaktu, as sen me të veç e di që është edhe i Marakli i Battle Rapit. Po. Kisha pos qef me pos edhe atë naj herë. Naj barrel me Nikon. Në t'hivë të Fatos Bomba. Po duke më... Ha, se s'pa të tonë, se s'pa të tonë. Pelo fjollin që të haver, apë din që ish letni hët haver, qefi jem është me marrë pjesë Fatos Bomba në barrel. Oke, po duka me fullin e me qëtë ojqin tash edhe me finorin me qyrë qysh për organizojna, qysh për bojna. Pshe, shumë keqë që pas këni tregu, unë pita me më thonë valla, jo, unë e ketë menova tash të lëshoj lafin apet, e ti po thu jo, e ma një pak me nëzit, po. Hey. Nice, që ditë jo, pa vlak. Respekt për të dështë që të pas kanë lemë. Yeah. Se duhet 4 ore mi pas për këto punë, nuk është asë letë. Gjithë. Gjithë. Së është po me në letë, ele pelle në skluja të mental tenis të. Pa. Unë edhe shpytje të shtira, bëjtë shumë. Yeah, I like it. Shumë po pëlqeka që kjo lajmë i mirë. Yeah. Se më dyqysh më ka dokë si down, që kjo si pak ma... Pak ma lezëm që kjo epizod asodit ke. Nope. E që kjo më dhe një boost, një adrenalin më dhe që kjo lajmë. Halal i kuf dëve, se jën kalzua është me një heret gaqëm. Me një heret gaqëm. O dollë qajë vide kur këna full për battle, dhe t'jën kalzut gaqëm. Unë e pëtishim pëshin tek, përse kuptesha, ti pas ke full për këtë në ta dhe kështu përveç mi po shirat e Instagram. Shara të ojësë, qëra e finorin e një që a bënë, që a mundë me dhu, ej? E ojësit shkupit, ma si nuk e një, nuk e kom potër e povot përveç në Kong. Ojësin e shkupit, komen aro me po ka nëntore, nuk e di sakt me dot kur, nëntore ko del. Barrel i parë që jenë të e bu Shqipet e Iliridës, okay. Back to back Battle League, okay. Respekt për ta verë se ja ka njës një sene shumë të mirë, e ka nëntori ko me dollë, është ojësi këndër një djollit, nejse mës tja ka bëjem. Ojësi kë ka i dhërës, ta nejna berë. Po, ojësi pëdejke me zamër. Kë ka i gjëmërtë. Edhe... Qëra, a diska, më nëpi përshëndes për qëtuit, po, a kështë mujtë temi vetë kur për ju konvenën njuve, me bojshet për të dijën e kur, që me mujtë këtë tirat me organizu. Po. Veqë që të cemë, kur për të ne ju dëtë, mu të akë. Me dëtë e këna lonë, kur vjen e finori këtë. E kur vjen e finori këtë? Nuk e di, atë nuk e di. Atë se di. A, mujsh me vetë mirë shko. Po, mëna. Që... Mujsh me vetë, me ditë që ndër komunët më përgatit edhe kjo. Po, jo, normal, pa pos niko të caktu me përgatit, pak me bu research për këndështore në sene. Qa jo është pjesa maje kryesore që ti organizirë, ta dhëtë me orë gati, këtë tjera janë shumë easy mi bu. Barrel ta shovlo adin që shështë. Si box. Keqerat këtë në hera, vera. Ja, dhe ma fake më do këtë, mu më do këtë si box. Nëse je boxer, kur ki meq, njak 3-4 mui, 6 mui maherë, dhe janë njës më pregatit. Normal e vlo. Kjo... Me knosh publikun, so ma shumë maherë. Jo, man. Kështu që... Jo, dhe kjo është që kjellajnë për më pëlqejka. Kjo, sharat e ojsi, sharat e finari. Edhe bomba, edhe në herë pëceki, se e di që bomba është Maraklia verë. Pëceki... Kishkon mirë. Jo, kishkon shumë najsë, nëse kish marrë dhaj pjesë. Nëse mera i pjesë, unë ja kumë gjithë dhe oponentin që me thonë këndrështore. Të këshyrëm njërë, të foljëm. Të këshyrëm. I kesh është. Të këshyrëm, të këshyrëm e vlasë. Tash nështë atë dollin më rëburë, rëverë, nështë atë ka posë asë njërës që jënë konë shumë marak më battle, pësë nuk i ka ordhë. Rënë i rosti, apë din qysh. Kështu që të këshyrëm, arë. Të këshyrëm, nëse nuk delë këndrështore, ja gjojnë, Allah. Hajte, se... Nice. I like this.
që kjo tash du të me bu sanët pandemike tash, kod pandemis, atë oh. Më këthuj pak që e këshyra në... Ku kemë në cilin podcast e këshyra? Janë Everyday Struggle, oh. Janë Joe Button Podcast. E fëllin i mua bet që edhe na këna në full këtë në duke në epizod par dytën. Që tash është koha e njerëzve me bu albume. Që tash është koha ku njerëz reperat ju kanë këthuj pak që me thonë pibojnë kongët ma me kuptem, ma edhe nëse nuk jënë mu pa tjetër me ndzënë turnejen, që edhe artistat në Amerike ka një itin stres, që shumë me konë aktual me koncerte, festivale, e falëshën edhe ta që shumë mundet mu rritë, mu këthuj kvaliteti muzikës, e në klop krejt pëlqen, po jenë klop, ekipi një shishe, dy shishe, pëlqen gjithë shka mu atë. E, po kështu me ngu të shpijat më të qenë veshë kvalitetit, diska që një me kishë e me ngu. E ja kishë njësë dhe në Amerikë mu vrejt që kjo era e muzikës ma me kvalitet. E po është edhe intervjistën e Gjikos. Po. Ishtë pa hirë rëshitja një intervjistë atë që po të e pregatit albumin. E ma në këtë kur rëshitja i ra pak si pishpondit. Po edhe i folke që shpëtë me bo muzikë ma, ma hip-hop, ma rap, ma me ju këthy roots ka pak rojve trepet. Jop, nice, e po ketë ket artistat ja ka njës pak a shumë me reflektu. Super. Ku për jetën, që shina të jetu qëfar kohë dhe me ju përshtot kohës pak a shumë. Super. Edhe bash pas na shef, avar pe prit qa me shef, kështu që t'album Gjikos. Nëse bash ashtu që shpëthet, aj. Se i fundit që e ka pas më ka pëllqy shumë, energjiko. Më ka pëllqy këgja shumë edhe nështë ta një 4-5 sene halojnë nga i kështë. Po e po një sukseshën e që e albumit tina. Po, nice. Qa me thunë tjetër, be? S'kena nëjë mua be tjetër. Ja, s'kena. Më që janë njësë asë drega dorka, se s'po ko sukses yes. Ta. Kështë që badjova po folëm, na. Pjesh, bash. Kjo me për ty po volëm. Po në mytë ato që gjithë të gjithë të javë të rejka, po në bëgën t'jali milionerit ato, vla. Kjo ke në Unblock Podcast, epizoda e 7 në do këta. A e 6. Në 6 në kena lëqup, javë në kalu. E 7, 7, 7, po ikin, po ikin, mashallah. Në së dy mujtet për dojnë amë bo. Je, edhe në epizod, edhe... Bo, dy mujtet. Kësha datë Big Up Kate dhe që në të në këqyrë, Big Up Kate që të në ngu, Big Up Kate reperave që po le emrumë po kanë qef me kun pjesë e që ti qësoj Livizje më imi thonë që e në ato e bo në Block TV edhe që i pekuptujnë po jenë tënë që jo është e të lëba promorin hip-hop sidomos ta up and coming artists që janë tu ngrit që me thonë skena I guess në karierë tëne edhe Big Up të KLA që nga që thasha ma që një bit për album, sa po ti që një 20, ka ndash kitë për dëri. Thasha që shumë që punë. Big Up të KLA që nga që një bit. Nice. Bile bash për qëta New Wave që pjithojnë ana, edhe që ashtu është zinë. Kështu një promo ose javën tjetër, ose mas dy jave, këmi au kushtu krejt jenë një farë grupacioni i djemve që jenë të e bu. Dojëm prej PS, dojëm prej Ferizojit. Ashtu kom ja kushtu komplet aty në promon. Nice, bro. Që me po njerës që o ka punuat për një me rinia jën të punu panolaver. Panolla dhe Allah lukoft. I guess this is it for tonight, huh? Yeah. Easy ke t'i shka sotë, s'di pëse, easy breezy ke që t'ma veti. Për ndryshe këto ditarshme janë njerës me anticipation, a shme thonë, me padurim, t'u pritë me dhonë Kosova Gold. A, te menua që më vodi për ty, a, po, shta, shta. Po, njerë për njerës s'ta mas një gold, që shë pretni dhe se kur si dhije të e nërkoma ti nga goldmanit. Je, po, të golda. Po shqiptare që e dha. Për në të gjithë, kjo kërë në Unblock Podcast, e në Radio Prishtin 8.9.8 FM, bang bang, shimi jovën tjetër, veni një, koha një. Peace. Hell yeah.